E para e mbi të gjitha, aktiviteti i call center-ave apo Forex-it në këtë vend nuk është aktivitet i ri, është aktivitet i hershëm. Dhe natyrisht, pikërisht se ka qenë aktivitet i hershëm, unë jam detyruar kohë pas kohe në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave të Kuvendit, të paktën 4-5 vitet e fundit, po e po, të kërkoj shpjegime nga autoritetet e, mbi të gjitha, nga Autoriteti i Mbikëqyrjes Financiare, nga Autoriteti i Parandalimit të Pastrimit të Parave dhe natyrisht pastaj edhe nga Policia e Shtetit, që ka aktivitet të qartë ligjor goditjen e këtij fenomeni në territor. Herën e fundit që kam folur për këtë gjë ka qenë jo më larg se 2 muaj më parë dhe natyrisht i kam kërkuar Komisionit të Ekonomisë që të zhvillojë një seancë të përbashkët me të gjitha institucionet e tjera, përfshirë AMF-në, përfshirë Drejtorinë e Përgjithshme të Tatimeve, përfshirë Drejtorinë e Parandalimit të Pastrimit të Parave dhe përfshirë edhe Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit, kryesisht Sektorin e Krimit Kibernetik, në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, për të hartuar një program të qartë të goditjes së këtij fenomeni në territorin e Republikës së Shqipërisë. Pra, ky nuk është një aktivitet që nuk është në vëmendje, nuk ka qenë në vëmendje të autoriteteve shqiptare, por qoftë edhe të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Në krahun tjetër, po, unë mund ta them me plot gojë që ky nuk është një krim shtetëror, ky është një krim individual i personave, të cilët merren me këtë aktivitet kriminal të mashtrimit dhe të përfitimit të parave të qytetarëve europianë brenda territorit të Republikës së Shqipërisë, ashtu siç ishte i tillë aktivitet kriminal dhe një aktivitet tjetër që mbështetej fort te mashtrimi elektronik, e që u përhap nga Lezha deri poshtë në Divjakë dhe që nuk kishte target qytetarët europianë, por kishte target qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Ajo që duhet kërkuar dhe duhet kërkuar patjetër me forcë është që të gjitha agjencitë ligjzbatuese të merren drejtpërdrejt me këtë fenomen dhe ta godasin, sepse është realisht një fenomen që turpëron dhe shkatërron imazhin e Republikës së Shqipërisë në raport me vende, me qytetarë të Bashkimit Europian, që vërtet janë bujarë, janë treguar bujarë në kohë të ndryshme që nga viti 1991 me këtë vend. Pra, kjo është e para. Pastaj, mënyra se si tregohen këtu ngjarjet është edhe abuzive, është edhe histori e denjë edhe për Hollywood-in, i cili ka bërë filma me këtë fenomen edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe më gjerë, edhe në vende europiane. Unë nuk kam ndër mend të merrem me filma. Vazhdimisht në këtë sallë do të merrem me fakte dhe do të vazhdoj të merrem me faktet, nga fillimi deri në fund. E dyta gjë që dua të them, do t'ju kërkoja të gjithëve që, kur flisni për mazhorancën, me thënë të drejtën, mazhoranca është një e tërë, por është edhe individuale brenda saj dhe, kur implikoni mazhorancën me filanin, me fistekun, me fistekun, me fistekun, me fistekun, duhet të dini që mazhoranca mund të mos dijë gjë fare për emrat që përmenden këtu dhe s'e ka detyrim që të dijë për emrat që përmenden këtu. Në qoftë se ka marrëdhënie individuale midis njërit dhe tjetrit e ku di unë të tjerë me radhë, është me shumë vlerë ajo për të cilën foli edhe kolegia ime pak më përpara, kallëzim të drejtpërdrejtë për secilin prej tyre. Unë as e njoh fare këtë ndërtuesin, as e di se kush është ky ndërtuesi, as e kam takuar ndonjëherë në jetën time dhe, me thënë të drejtën, kam pasur dëshirë shumë që t'i rri përballë kur zë trotuare, kur zë hapësira publike e kështu me radhë, gjatë momenteve të ushtrimit të aktivitetit të tij të biznesit. Kështu që do të ishte shumë me vlerë që emrat dhe atje. Salla e Kuvendit, edhe unë e pashë dje se ç'ka ndodhur atje në atë kompleksin te farmacia 10, mund të thosha që aty fare qartë që, ore, duhet arrestuar këtu filani, filani, filani e filani, por, me thënë të drejtën, dua të qëndroj brenda statusit tim të deputetit në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Nuk arreston deputeti, nuk arreston Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, por arrestojnë institucionet që kanë për detyrë të bëjnë një gjë dhe ta bëjnë nga fillimi deri në fund: të hetojnë e të kryejnë një hetim të plotë, gjithëpërfshirës për çdo rast ku vërehen shkelje të ligjit, në atë rast të ligjit për ndërtimin në territorin e Republikës së Shqipërisë. E fundit gjë që dua t'ju them është që është e thjeshtë të damkosësh një sektor të tërë e të thuash: ndërtimi është sektori më i kriminalizuar në këtë vend e kështu me radhë, por duhet të kemi parasysh dy gjëra: që në ndërtim ka një sektor publik, i cili është në zgjerim edhe për shkak të investimeve kohë pas kohe, fondeve të buxhetit të shtetit që injektohen në sektorin e ndërtimit për të kryer vepra publike, dhe pastaj është edhe një sektor privat, i cili është sektori i ndërtimit, e për të cilin, patjetër, gjithsecili nga ne mund të ketë rezerva për mënyrën se si ndërtohet, si financohet e kështu me radhë, por duhet të kemi parasysh numrat zyrtarë, në radhë të parë, dhe, së dyti, të mos bëjmë pis në mënyrë kolektive, sepse kolektivizmi në akuzë penale ka rënë që në vitin 1990. Tani, për të ardhur te ky projektligj që kemi përpara, patjetër që është shumë e rëndësishme edhe kjo shtesë që i bëhet protokollit përmes kësaj marrëveshjeje, sepse kemi pasur dy probleme shumë të rëndësishme me eksportet tona, veçanërisht me eksportet bujqësore. E para, nuk na njohin certifikatat fitosanitare, mes një fushate të turpshme, të neveritshme kundër produkteve shqiptare, që nis në këtë vend dhe përfundon në secilin prej vendeve të rajonit apo edhe në vendet që ne kemi destinacion të eksporteve tona. Dhe kjo duhet të jetë një gjë që duhet të rregullohet sa më parë të jetë e mundur. E shoqëruar bashkë me këtë pastaj, kemi pasur edhe problemin shumë të rëndësishëm të ndalimit në kufi, të zbrazjes së kamionëve në kufi, të mbajtjes atje për orë e për orë të tëra në kushte atmosferike të papërshtatshme, në fund fare pastaj edhe të prishjes së mallit. Kështu që, kjo marrëveshje dhe ky protokoll shtesë duhet të synojë që të zgjidhë konkretisht edhe këtë problematikë. Tani, në kushtet kur, duke filluar që nga muaji nëntor, kemi pasur dëme kolosale në sektorin e bujqësisë, për shkak të kushteve të motit, dhe natyrisht përmbytjet kanë qenë ato që e kanë shoqëruar prodhimin bujqësor nga nëntori deri në fund të shkurtit, por edhe deri në mes të marsit, kemi qenë nën agresionin e importit. Dhe natyrisht, për shkak edhe të importit, çmimet që kanë qenë apo çmimet që kanë qenë në treg kanë qenë të justifikuara pikërisht me këtë fakt. Unë i jam drejtuar Drejtorisë së Përgjithshme të Doganave dhe veçanërisht për produktin që u bë hit në këto muaj, që ishte domatja. E dini çfarë më bën përshtypje? Që ka dy zëra, domate dhe domatina, të ardhura nga Greqia, nga Italia, nga Serbia dhe nga Turqia. Ky ka qenë importi kyç yni. Po a e dini, janë diku te 2500 tonë në harkun 1 janar - 31 mars dhe çmimet me të cilat janë importuar dhe janë zhdoganuar, janë vërtet të habisin, sepse të gjithë këtu kanë blerë domaten me 400, me 450 deri në 500 lekë për kilogram, ndërkohë që çmimet e importit janë: nga Greqia 56 lekë, nga Italia 59 lekë, nga Serbia 274 lekë, nga Turqia 64 lekë. Pastaj vijmë te produkti domatinë: nga Greqia 73 lekë, nga Italia 52 lekë, nga Turqia 62 lekë, nga Spanja 51 lekë dhe prapë nga Greqia 54 lekë, nga Italia 54 lekë, nga Holanda 311 lekë dhe nga Turqia 61 lekë. Këta numra janë 5 herë, 6 herë, deri në 10 herë më të lira sesa çmimi me të cilin qytetarët shqiptarë kanë blerë në treg produktin domate. Dhe natyrisht që ky është një abuzim skandaloz, veçanërisht në një treg ku nuk qarkullon faturë fiskale. Dhe e vetmja thirrje që kam tani, përveç faktit që duhet mbështetur shumë fort prodhimi bujqësor dhe duhet mbështetur tani, përndryshe në korrik, gusht dhe shtator do të vazhdojmë të importojmë, thirrja tjetër është që duhet ndalur ky abuzim në tregun e perimeve dhe të frutave. Edhe në kushtet e importit, edhe në kushtet e importit, abuzimi është skandaloz. Dhe për fat të keq pastaj prodhimi vendas i ndjek të gjithë faktorët me radhë, edhe se është më i pakët, edhe se ka kushtuar shumë për shkak të përmbytjeve, edhe për shkak se ka kushtuar shumë edhe për shkak të ushqyesve apo mbrojtësve kimikë. Dhe këtu, te këto, do të ndalem për të theksuar pikërisht abuzimin e dytë. Ju thashë pak ditë më parë në një interpelancë që kisha me ministrin e Bujqësisë, që në tregun e ushqyesve apo në tregun e mbrojtësve nga insektet, që përdoret gjerësisht në prodhimin bujqësor, po ndodh një abuzim shumë i madh, referuar uresë, referuar dapit, referuar nitratit, por edhe ushqyesve, edhe mbrojtësve të tjerë që përdoren në përdorim masiv atje. Dhe dua t'ju jap numrat. Sasia e importuar për vitin 2025 në ure ka qenë 19 511 tonë. Sasia e importuar në janar-shkurt ka qenë 5815 tonë. Sasia e importuar në muajin mars, që me demek justifikohet për shkak të luftës, ka qenë vetëm 2300 tonë, 27 000 në total. E dini nga është importuar? Nga Greqia, masivisht ure nga Greqia dhe në krahun tjetër edhe nga Egjipti. E njëjta gjë është për dapin, i importuar masivisht nga Tunizia dhe nga Greqia, dhe e njëjta gjë... Ta përfundojë, ju lutem! Çmimet me të cilat janë importuar janë 40% më të lira sesa çmimi apo rritja e çmimit që u vërejt në treg fill pasi u hodhën bombat në Iran dhe u bllokua ai rajoni i Lindjes së Mesme. Pra, sot që flasim e kemi urenë 68 lekë dhe ka një rënie me gati 40 lekë nga 2 javët e shkuara; kemi dapin 98 lekë dhe ka një rënie me diku 20 e ca lekë nga 2 javët e shkuara, dhe nitratin 58 lekë, edhe ky ka një rënie me 20-25 lekë nga 2 javët e shkuara. Por këto çmime janë shumë më të larta sesa çmimi me të cilin është importuar nga vende që nuk janë fare në rajonin e Gjirit Persik, nuk janë të bllokuara fare, por janë këtu në Mesdhe, para nesh. Duhet shumë fort të monitorohet tregu dhe t'i vihet fre abuzimit. Faleminderit! Fjala për zotin Enno Bozdo. Të përgatitet zoti Pirro Vengu. Faleminderit, zoti Kryetar! Po e filloj duke u nisur nga fjala e zotit Braçe, parafolësit, kur tha që, sigurisht, mazhoranca nuk është një e tërë, ka mes tyre edhe elementë të ndershëm dhe të mbarë. Dhe jam shumë i sigurt që zoti Braçe nuk ka lidhje me Armando Lilon, e meqenëse nuk e ka njohur ndonjëherë, jam shumë i sigurt, gjithashtu, që për përkushtimin e tij për kauzat qytetare do t'i rrijë vërtet përballë. Po ju jap, zoti Braçe, edhe një informacion shtesë: Armando Lilo nuk është thjesht dhe vetëm ai që i digjen fasadat jo një herë, por 200 herë, dhe miku personal i Edi Ramës, por është edhe personi për të cilin Edi Rama po rrezikon ta përjashtojë Pogradecin nga UNESCO. Është personi të cilit Edi Rama i ka ngarkuar të betonizojë, duke e turpëruar Shqipërinë, duke rrezikuar Ohrin, Pogradecin, trashëgiminë tonë kulturore, e ka ngarkuar që të ndërtojë kulla, 6 kulla, 8 kulla, 15 kulla, nuk merret vesh se çfarë. Një betonizim i turpshëm, skandaloz është aty, është hije e zezë mbi Pogradecin, e dhëntë Zoti që të mos rezultojë e tillë. Është turpi më i madh yni kjo gjë. Ky është ndërtuesi atje dhe e bën se ia kërkon ai tjetri, ai shefi i madh. Por tutje kësaj, le të merremi me këtë projektligj, që është shumë i rëndësishëm. Është një projektligj i cili vërtet e pasuron CEFTA-n, vërtet u jep një mundësi eksportuesve shqiptarë, siç u përmend disa herë, për të trajtuar më mirë, më saktë dhe me më pak kosto mosmarrëveshjet. Është një projektligj që, së bashku me projektligjin e seancës së kaluar, të ndryshimit të MTL-së me Turqinë për rregullat e origjinës, sigurisht që u jep shtysë edhe eksporteve shqiptare. Por ndërsa flasim për eksportet shqiptare, i referohuni pak, ju lutem, se këtu retorika mbahet e lartë në ndihmë të eksporteve, referohuni pak, ju lutem, se çfarë po ndodh me eksportet shqiptare, veçanërisht ato eksporte që përbëjnë gati gjysmën, nganjëherë 60% të eksporteve shqiptare, që janë eksportet e manifakturës, ndryshe të njohur si eksportet fason. Janë në një rënie drastike, sepse gjithë industria sot është në një agoni dhe është një industri e cila e ka ngritur me hak, me djersë statusin e saj. Është një industri që për dy dekada ka qenë një kontributor shumë i çmuar, shumë i vlefshëm për ekonominë shqiptare dhe për bilancin tregtar në Shqipëri. Ky sektor ka gjeneruar mbi 1 miliard euro eksporte çdo vit dhe ka punësuar 65 000 punonjës, shumica gra, nga zona ku mungojnë alternativat e tjera të punësimit. Dhe ky sektor sot është lënë në mëshirë të fatit. Ky sektor është një ndër punonjësit më të mëdhenj të grave në Shqipëri. Çdo tkurrje përkthehet në ulje të të ardhurave, rritje të pabarazisë dhe pastaj, e paevitueshmja, emigracion familjar. Është një industri shumë e integruar në ekonominë, jo vetëm shqiptare, por edhe europiane. Dhe të gjitha ato pretendimet e Kryeministrit që kësaj industrie i ka ardhur koha të zëvendësohet, se nuk shton vlerë të shtuar, ju siguroj që nuk qëndrojnë. Përkundrazi, pjesa më e madhe e këtyre burrave dhe grave, që kanë 25 vjet në këtë industri, janë plotësisht të integruar në tregun europian dhe.